Nëse lani flokët me këto dy produkte, zbokthi do të zhduket përgjithmonë. Lëng limoni. Masazhoni kokën tuaj duke përdorur 2 lugë lëng limoni dhe lëreni atë për disa minuta. Pastaj lani flokët me ujë të përzier me lëng limoni. Nëse keni flokë të gjatë, rritni sasinë e ujit dhe lëngun e limonit, natyrisht në të njëjtin proporcion. Përsëriteni procedurën sa më shpesh që mundeni, derisa ndjenja e kruarjes dhe zbokthit të zhduket plotësisht. Lëngu i limonit pastron lëkurën në kokën tuaj dhe flokët do t'ju vijnë erë e mirë. Uthulla e mollës, ajo balancon gjithashtu pH-in e lëkurës tuaj, kështu që është një mjet i efektshëm i zbokthit i cili nuk duhet të nënvlerësohet. Pas larjes së flokëve, shpërlajini me ujë dhe uthull molle, 4 gota uthull për 1 litër ujë. Mos u shqetësoni për erën, ajo do të zhduket plotësisht pasi floku juaj të thahet.